Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në Next. Takohemi si çdo ditë edhe sot në këtë ditë të hënë me shumë energji për të nisur javën, por nga ana tjetër edhe për të pasur, le të themi, një rubrikë fantastike për gjatë kësaj teme të parë në këtë pjesë të parë të emisionit. Ashtu si kundër mund t'jeni mësuar pothuajse çdo ditë, edhe sot do të nisim emisionin me një pjesë, le të themi, virtuale ku ne bisedojmë me njëri tjetrin, kështu nëpërmjet ekranit të televizorit që ndan, për tematika të caktuara. Kjo e ditës së sotme e parë me të cilën do të startojmë, ka të bëjë me faktin se ndonjëherë gjenerata Z apo të rinj dëshirojnë që të jenë gjithmonë, le të themi, lider, të jenë të parët, të shkëlqejnë, të jenë ata që mësojnë më së shumti dhe e kemi kuptuar her pas here, të paktën teksa kemi pasur të ftuar në studio të cilët na kanë treguar se janë excellent, janë nxënës që mësojnë shumë, janë nxënës që nga ana tjetër përveç se janë shumë të mirë në shkollë, kanë edhe talente në të cilat le të themi shkëlqejnë. Kështu që është momenti të flasim për aftësitë që po ju tregojnë se jeni një lider i vërtet. Janë më shumë se 10, por ne do të themi ato kryesore të cilat kanë të bëjnë me këtë fakt. Le të flasim pak sa në detaje sa i përket aftësive të tilla. Nga menaxhimi i optimizuar i kohës deri tek aftësia për të ditur se si të komunikosh në mënyrë efektive, cilësitë që një udhëheqës si suksesshëm duhet të zotëroj, janë të shumta. Nuk është rastësi që vitet e fundit koncepti i leadershipit është krijuar gjithnjë më shumë, veçanërisht në shkollë dhe në punë. Për këtë temë në fakt janë kryer dhe sondazhe për të hetuar aftësitë thelbësore për menaxherët e së ardhmes. Pika e parë ka të bëjë me dëgjimin aktiv. Duhet të jeni, le të themi, shumë të përgatitur për faktin se ndonjëherë ju mund të jeni lideri i grupit, i pari, ai që e drejton dhe menaxhon situatën, por një dëgjues i mirë dhe aktiv është padyshim aftësia numër 1 që duhet të ketë një lider. Një drejtues i mirë duhet të ketë parasysh mendimet e të gjithë atyre që përbëjnë kompaninë. Pika 2 është ndoshta pak sa më e zakonshme, të folurit në mënyrë motivuese. Të gjithë dimë që nëse shefi nuk na motivon në punë, atëherë do të jetë shumë e vështirë për ne për të marrë motivimin e duhur për të ecur përpara dhe për të zgjidhur situata të ndryshme. E në fakt jo vetëm drejtuesi apo menaxheri në punën tuaj ose një shok në klasë, por e keni vënë re ndoshta edhe nga mësuesja. Në momentin që na menaxhojnë apo le të themi na drejtojnë për të pasur më shumë motivim për të vazhduar dhe për të mësuar më tepër, ne jemi le të themi më efektiv. Empatia është pika e tretë në të cilën do të dëshironim të ndaleshim, duke qenë se vjen si një nga temat më kryesore dhe të diskutuara në fakt kohët e fundit. Është një pikë tjetër që një lider, nëse dëshiron të jetë i suksesshëm, duhet ta ketë pjesë të karakterit të tij. Përpara se të kalojmë tek pika e radhës, është momenti që të flasim për një ndër gjërat ndoshta më të rëndësishme, dhe duke qenë se vera është zyrtarisht me ne, duhet të kujdesemi për lëkurën tonë. Hawaiian Tropic është zgjedhja e cilës unë i besoj për të pasur një lëkurë me mbrojtje 100% nga dielli, dhe nga ana tjetër, çfarë ka më shumë rëndësi, është fakti se do të jetë hidratuar për 12 orë, edhe jo pak. Një nga pikat e tjera të radhës të rëndësishme që vlen për të përmendur është fakti se teksa do ta aplikoni, nuk do të keni atë frikën për faktin se do t'jeni në ujë dhe nuk do t'keni rezistencë për më tepër 80 minuta. E teksa diskutojmë këtë, padyshim që një ndër gjërat më të rëndësishme është aroma fantastike tropikale, njësoj si në Hawaii që produkti Hawaiian Tropic ka. Kujdeset për lëkurën tuaj në mënyrë të jashtëzakonshme dhe padyshim që duhet të jetë zgjedhja juaj e përditshme për të mbrojtur 100% nga dielli. Hawaiian Tropic, një zgjedhje ideale. Shkethësi ndërpersonale, pika e katërt e cila vlen për të përmendur si aftësi e një lideri të suksesshëm. Të gjithë e dimë që për të qenë një lider dhe për të qenë një njerëz i cili është i mirë në komunikim, padyshim që shkethësia ndërpersonale që ai ka për të zgjidhur situata kritike në raport me të tjerët, në raport me gjëra që ne na ndodhin në punë, por jo vetëm edhe në shkollë, patjetër që të ecësh përpara duhet të jesh paksa i shkathët. Mirësia është thelbësore për suksesin si dhe për të ushqyer marrëdhënien efektive brenda mureve të zyrës. Pika e radhës ka të bëjë, le të themi, me atë që ndonjëherë të gjithë i drejtohemi personit që kemi përballë nga ana tjetër, edhe lindin situata të ndryshme. Teksa dashur pa dashur lindin konflikte, është lideri, ai që konsiderohet të jetë i suksesshëm, ai i cili i menaxhon konfliktet. Të menaxhuarit mirë konfliktet dhe nga ana tjetër akoma dhe më mirë të gjeturit një zgjidhje për to, do t'ju bëjë të jeni një lider vërtet i mirë.
Udhëheqja kolektive është pika e 6 për të cilën vlen për të përmendur fakti se ndër detyrat e një drejtuesi të mirë është edhe ajo për t'i bërë bashkëpunëtorët të ndihen të rëndësishëm, duke bërë ata një pikë referimi për aktivitete të rëndësishme biznese. Kjo përkthehet në të kuptuarit se kur është koha e durë për t'ia përcjellë fjalën punonjësve të tjerë. Në pikat më lart e përmenda paksa komunikimin dhe padyshim e 7-ën në radhë ka të bëjë me komunikimin efektiv. Nëse nuk do të jeni të aftë që të komunikoni mjaft mirë, unë do ta konsideroja si pikën numër 1. Nëse dëshirojmë që të kemi le të themi grupin ton më të mirë të punës apo edhe të shkollës për të kryer projekte të ndryshme. Komunikimi është çelësi I suksesit në jetë dhe në fakt do të zgjidh shumë situata të ndryshme. Por për më tepër, duke qenë se tema e ditës së sotme ka të bëjë me liderin, atëherë jeni të qartë kam përshtypjen që një tjetër plus që do të keni nëse dëshironi të bëni një lider është të keni një komunikim shumë të mirë. E keni parasysh atë gjithmonë nxitimin për të bërë gjërat në kohë. Kohë nuk kemi pasur asnjëherë për asgjë. Është le të themi komike, po nga ana tjetër edhe një fakt që të menaxhosh kohën është shumë e vështirë, sidomos kur bën disa gjëra njëkohësisht. Zgjohesh edhe bija I alarmi e vonë për shkollë, nga ana tjetër teksa kthesh nga shkolla ke një kurs për të bërë, nëse je në punë ke kaq shumë gjëra për të bërë dhe për të komunikuar me të tjerët dhe menaxhimi I kohës. Nëse jeni nga ata të paktët persona që dinë të menaxhojnë kohën mirë, atëherë jeni le të themi keni një premis shumë të mirë për të qenë lider I suksesshëm. Uroj që të keni gjetur veten në sadopak prej pikave që ne kemi listuar deri më tani për të bërë edhe ju nesër pas nesër një lider I suksesshëm dhe I jashtëzakonshëm. Unë kam shumë besim duke I parë dhe duke njohur të rinë nga afër dhe uroj që të jeni kënaqur në shoqërinë tonë sa I përket kësaj rubrike. Do të rikthehemi vetëm pas pak me një intervistë shumë interesante me të ftuarën tonë speciale. Ju qëndroni me Next dhe me ekranin e Vizion Plus.